shtresët mesme, dhe ata që janë të lumëtëruar të vetë, ata që janë në mardhënje me shtetit dhe me qeverin, që hanë e përsyës, hanë për ditë, dhe grabisim për ditë, dhe kafshën për ditë me lokma bugjetin e shtetit, duke i lënë her pas her një thrim e qytetarit, sa për dhe aty naty atër në moshën e ditës. Absolutisht dhe kejë filozofi të rësish në rysha. Duke filluar e lufta jonë, është lufta jonë bazika e para, është lufta ndaj, ndaj e varfëris. Dhe nuk luftohet lufta ndaj e varfëris, nuk fitohet me demagogjira o me takime. Jo, mërë hajde në kuvëndin e Shqipërisë dhe mirato qënë hapë parë, qënë ditë në parë Shqipërisë së tonë, qënë sansat para, miratimi urgent i minimumit jetik. A e zidhë kjo varëfërin në mënyrë totale dhe Shqipëria bësë i zvistra? Jo, por, por ama ma adreson problematikën por... dhe fillon një jebë një, një, një frimarje ekonomisë. Po ka e faturë të fort kjo? Shiko, do vijë vi, vi edhe të faturë e totale në fundë fara. Më thoni ju mua, një person që është i pa ushqyër, mm -hmm. një person që nuk ka mundësit blej lache, A është kostë është barë shtesë për të shkuar në për spitalet dhe për të marë të rejtim? Naturisht, është kostë. Pra kur ti i bëndë që, bëjë qëtetarin më të ngërën, më të këtë të antrezë ti, nuk po flasim për krakaleca dhe për bëftekët e nusretit. Ato i hanë ta që janë sot. Ne po flasim për ushimet bazë, që njeri ju të ngërjet në gjestë të gjest, këtë gotën e qumë që të vezën. Qëkojnë drejtë të këtë bazikë, e përsis, jo për lukse, po një ushim bazik bazik, në, bazik normal, të siguroj që do kesh kostot kërështyra me miliarda euro, me miliarda e lek, miliona, djetra miliona euro të sektorë qëndecis, që di shërbeng ta. Ore neve do të kuptem diçka, një person cili është i pa ushqyër mirë, sot, është në esër barë për të kërkuaj lachë më shumë. Pra kjo është, kjo është një zinjirë, dhe cila është kostë po të implementonim sot? Po ta implementojmë sot tonin sot deve minimumi i tikës kosta shkon te afërsisht 500-600 milionë euro. Me 200 euro minimumi i tikës. Vet, po, ai shkon. 500-600. 500-600 milionë euro. Nga të cilat paktën gjysma kthehen drejt buxhetit të shtetit. Pse do thoni, kur ju jepni pensionistit mos disa lekë më tepër, ku di çoj Do di kurse, jo më do blej buk, do blej djath, do blej vezën. Pa është 20% që të vëshëja. Igu, erë 20% mbrapa. Pa i biznesi që do shesja, do fitoj. Pa gujda i taksat e veda, ka ta ti Po që ose ka shqitje më shumë aje, do marrë ndoshta i punëtor më të ebrës, do këtë volumë shqitjesh. Po ja do fuzi dhe i person më të në punë. Po do paguën disa sëgrimi shëqirojë shëndetësore. Po do paguën dhe i person që futën punë dhe dhe i të ati imbi të, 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 të vetat. Po mirë to pikat e mdhatë shumit, sa po produsit e mdhej, që ashtë përndajnë të pikave të vogla. A do i furnizor, a do prodhën dhe ata më tepër. A do marrë dhe ca më tepër ataj persona njërës në punë, ca transportuës më tepër në punë e kështë. Pra ti futesh një izin gjirë pozitiv dhe të surisë ekonomike, dhe të surisë që pak të gjusë marrë një me njëherë, dhe ti kosën e ke 300 milion euro. E qa është 300 milion euro sot? Qfar janë sot 300 milion euro? Kërë ndërko, fatura, e, 20, e 10 kontratëve koncesionare PPP, dhe e porti durësit dhe dy Me, me, me aftot mos bësh halisht verishtë dhe në portin e dursit, dhe një afton të anullot të të kontrata korruptive dhe klienderise mos të financosh vidin arshëm, dhe ja ku të dojnë në ty 300 milion euro. Ja ku ti e fitove direkt, betejnë me verëfrin. E fitove mërë direkt betejnë me verëfrin. E përsis, ata nuk dojnë pasur, nuk dojnë mirë shënë. Po kosu, shdokeja, në fusim kosë për sa i ata për sektorin e shë Po një familje që ti do t'i kursesh, Pa jo familja që është e varfër në vënd që të qojë fmi në vetë të nëziri, se se një në tiranë dhe qytet e një levizim gjithë Shqipërinë, që, që e kapi fëmijën e nëziri për të lypur atje. Dupane, a i fmi po të ketë dy para, ndo është a futë në shkollë fmi e nesër. Të duke a futë në shkollë fmi, fmi bët i denjë për shqoqërinë, nuk bët barë për shqoqërinë, si që është si fmi e dresa të ketë A e dini sa e nësosh penzimit operativit që vizit shëndrore? Po flasim rangu në 650-700 milion eurove. Për që pa roga më gjërë? Jo, jo, roga të jam vete, shpenzimit operative. Që makina... Shpre, makina, zira... dieta, lukse, fatura energjie, dieta, në për... që do buta diku mund shumë. Të siguroj që me i mirë menagjim, të nuk i përgjusman do të, jo, nuk i përgjusman do të, shë pa mundër, po me i mirë menagjim, për ta pasur gjusman e kujdesit që ka një individ për gjep për për buxhetin e vet familjar. Gjysmë aty kujdesit ja dedikoi menaxhimit financiar publik, po të siguroj që 100-150 milionë euro t'i mund të gjesh rahat shumë fare. Por ne pra duhet një filozofi ndryshe. Do të vazhdojmë prapë me to lukse. Jo, qeverisja on do jetë qeverisje e vogël. Si është e mundur që gjatë gjithë këtyre viteve, 11 viteve qeverisje socialiste, digitalizimi ka bërë punë e vet apo jo, është përmirësuar. Dhe ka ecur. Po si është e mundur? Do të ishte ulur numri punës së administratës publike ndërkohë që të shumë dhe numri populatës, ku të shërbe kjo administratë publike? Që nga 162.000 administratë publike në total, gjithë shtetit shqiptare, qëndrorë, lokal, bashkijo, gjithë gjithë gjithë, që 162.000, sot është 184.000.